Lëkura është organi që zë sipërfaqen më të madhe në trupin e njeriut. Në kronikën në vazhdim ne do të flasim për problemet e lëkurës tek adoleshentët. Do të flasim për aknet, ose siç njihen rëndom, puçrat. Doktoresh, sa shpesh paraqiten adoleshent në poliklinikën tuaj dhe kërkojnë ndihmë për problemet e lëkurës? Mesatarisht mund të vinë 2 ose 3 pacientë në ditë. Cila është fjalia që thon ata më shpesh? Gjëja e parë që dua që të më largohet sa më shpejt. Aknja është një sëmundje inflamatore e lëkurës, është sëmundje kronike, është patologji e adoleshentëve, sepse në këtë periudhë ka lidhje dhe me pjesën e hormoneve. Sa kohë zgjatin këto problemet e lëkurës tek adoleshenti? Me kalimin e kohës, aknja si patologji largohet. Në momentin kur pacienti kalon moshën e adoleshencës dhe futet mbi 20 ose 25 vjeç, ajo fillon edhe gradualisht zhduket dhe largohet. Cilat janë ato trajtime që një adoleshent mund t'i bëjë që në shtëpi? Adoleshenti duhet të bëjë një trajtim, një mirëmbajtje të lëkurës duke e larë çdo ditë, duke e larë patjetër pas djersitjes sepse kjo e acaron pjesën e aknes. Duhet të marrë eksfolues ose tip skrabësh që bëjnë eksfoliimin e sipërfaqes së lëkurës. Duhet të marrë edhe produkte që përmbajnë doza minimale antibiotikësh që mund të merren pa recetë në farmaci. A ndjeni ju si mjek apo a është i dukshëm stresi që ata përjetojnë? Ndikojnë shumë faktor, mund ta paraqyjnë, vetë ai mund mos ndihet mirë në një ambient që shumica dhe ndoshta nuk i ka. Vërim adoleshent që në padurim për ta rikuperuar atë problem, nuk paraqiten tek dermatologu, por në qendra estetike. Dermatologu është ai që duhet të bëjë trajtimin e saj. Nuk mund të merren estetistët ose një person tjetër që nuk e ka kualifikimin e duhur për të bërë trajtimin e asaj patologjie.